meditojnë në krijimin e qeve dhe tokës, se pasha Zotin, çdo njeri, sa do dituri të ketë, i cili mendon thell në krijimet madhështore të Zotit, duke filluar me qejt edhe me tokën, edhe me yjet, edhe me planetet, dhe me galaktikat, dhe me tokën, dhe me diellin, dhe me hënën, dhe me malet, dhe me kodrat, dhe me detet, dhe me oqeanet, do të jetë besimtar i padiskutueshëm. E si mund t'ja humbi sundusi i madh, i miri i madh, ai që na ka dhënë neve mirësi pa fund, ai që na ka përkëdhel dhe mbulu me të mirat e tij, si mund t'ja humbi njeriu gjitha këto që tham i ka dhënë falas? In alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'gfiruhu wa nashhadu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu wa safiyuhu min khalqih. Ayuhal mu'minun, usikum wa nafsi bitaqwa Allah jalla jalaluhu wa taqaddasat asma'u. E falenderojmë të plot fuqishmin me falenderimet, lartësimet dhe madhërimet më të larta që i takojnë vetëm atij. E lartësojmë dhe madhërojmë pa fund atë që na krijoi, lavdet mëdhaja që na bëri prej njerëzve, dhe falenderimet pa fund me që na bëri prej muslimanëve dhe muslimaneve, prej besimtarve dhe besimtare. Lavde, falenderime, madhërime shumë janë për të që na bëri të jetojmë dhe këtë Ramazan, dhe me lejen dhe fuqin dhe pushtetin e ti jemi në 10 ditë që në fundit. 10 ditë që i fundit, vlezër dhe motrat nderuara, ju begatofti madhi Zot, është 10 ditë që i adhurimit dhe i badeteve të lartat ke i plot fuqishmi, ke i gjithë pushtetshmi. Për të folë për tët ka nevoj shumë kohë, por ajo i ka shumë mirësi brënda, ne do flasim vetëm për një dhe nuk mund të mos të flitet për të. Sa te i madhi Zote bekoj nga gjitha anët, e begatoj nga gjitha drejtimet, ishte i dhurat pa kufi për njerëzimin tokë. Thot në Kur'an, dyherë, një është ajo i njohura, inna enzelnahu fi lejletil qadr, ne zbritëm në natën e madhërishme, në natën e përcaktimeve. Qadr ka dy kuptime, e madhërishme, pra me famë dhe e lartë, dhe e dyta e përcaktimeve. Por në surën Dukhan, ka thonë prap, inna enzelnahu fi lejletin mubarak, ne zbritëm Kur'anin në natën e begatshme. Mubarak do të thotë e bekuar, e begatshme. Qa kuptimi ka mubarak, gjdo të mire ka ajo brënda. Pra, ne jemi në 10 ditë që në fundit, ku nata e kadrit është në të. Dhe natën e kadrit, ka thonë profeti a.s. kush e humbi, humbi shumë. Kur s'përfitoj prej saj, ka humb pa fund, ka humb gjërat më të vishme, më të mrekullushme, dhe kam frikë se po t'i bëjmë një përkuvizim më të qartë, ka humb këtë botë edhe botën tjetër. A ndodh kjo? Po, vlezër dhe motrat nderuara, sepse unë do përmend vetëm tre gjëra për natën e kadrit. E para është, pse them humb njeriu në këtë botë dhe në botën tjetër? Humb lumturinë, humb familjen, humb riskun, humb bereqetin, humb begatin, humb gjitha besimin e shëndosh dhe besimin e fort. Po pse ndodh kjo natën e kadrit? Sepse në natën e kadrit, vlezër dhe motrat nderuara, Zoti Gjellëshanu përcakton deri natën e kadrit që vjen vitin tjetër, veprat që dhe i ndodhin njëriut. Pra në bastë të saj e bekon, në bastë të saj e haron. Kurani thot, fiha ju fraku kullu emrin, hakim. Në të ndajt, çdo çështje në mënyrë të prerë. I madhi Zoti qofshin fal. Shikoje pak më vëmendshëm natën e kadrit. Nat ndajt. Filani do të ketë këtë të mirë, këtë risk, këtë begati. Ai që s'është i martuar, mund të martohet. Ai që ka riskun e vogël, i shtohet risku. Ai që ka probleme familje, i hiqen ato. Mirësi, begati pafund. Filani natën e kadrit do shkojë në xhenet, do mëshirohet ditë gjykimit, do t'i lehtësohen hallet, do t'i lehtësohen problemet atje ku njerëzimi ato që kanë bërë krime do të vuajnë. Dhe mirësitë dhe përcaktimet e jashtëzakonshme që caktohen natën e kadrit, i musliman dhe i muslimane e mirë nuk i humb. Tenezzelul melaikatu war ruhu fiha bi amrim.
Zbret thot vetë Gjebrail Emini, natën e kadrit. Aq natë e madhërishme është, sa jo Gjebrail Emini vetëm. Gjebrail Emini e ka mbyll historinë e ciklit ti me profetin Muhammed a.s. sa i vite vetëm për shpallin në bas të i s'ka profet. Zbret vetëm i natën vit. Natën e bekuar dhe të begatshme të kadrit. Vetë Gjebrail Emini dhe thot zbresin me të miliarda e miliarda engjëj, sepse ajo është natë e begatës dhumë të ahumin as engjit e Zotit Gjelleshanu o Gjelle Gjelar. Natë natë ka nevoj që njëriu të adhuroj Zotin, si gjithë muaj për në veçanti, natë natë nuk lejen anash duat për gjitha mirësit e kësaj bote dhe të botës tjetër. Adhurimi, falja, natë natë në qofë se ke mundësi të japësh një sadaka, të bësh veprat mira sa më shumë, sepse ato shumë fishohen dhe begatohen dhe mirësohen ke i madhi Zot. Gjoja parë pra, përcaktohen, të Zot i shala natë natë në begaton deri vitin tjetër, deri sa qëkojmë ke i madhi Zot ditë gjykimit. E dyta, se tani të cimë të rëndisim parë në dyta, njëra është më e madhe se tjetra. Por ka thonë dytën, men kame lejlatul kadri imanan wahtisaba, gufira lehumat e kadem e min dhembi. Tha kush natën e kadrit, kame lejlatul kadri. Është pra natë natë, e kanë gjallë atë natë me ibadet ma adhurim, është me Zotin natë natë. Duke shpresu ke i madhi Zot që dha i është me të. Imanan wahti saba, duke e logarit që edhe Zoti mu sot do të mfal. Gufira lehu ma të kadem me min dhembi. Do t'ja fali Zoti gjithë gjinave të jetës. Sot s'ka, sot është gëzimi madhë për ne. Sot s'ka fityrat mrelosur. Si që thamë, njerëzit përgëzojnë jashtë pa pikë kuptimi. Ne i madhi Zot në ka vequ, në ka dalu sot me i gjumat fundit në Ramazan. Kjo begati e madhe, gjumat tjetër jemi në Bajram. Gjumat, begati mas gjumaj, e i jerë Ramazan, e i jerë Bajram, e këto janë dhurata, i nërë. Sot ka gëzim të madhë për ne. Sot është i dit që është fat i madhë që na e dha i madhi Zot i qofshim falë. Sot çdo njëri që e ka një iman, qoftë dhe të vogël, sinqert, ndjehet i lumtur shumë që në këtë gjuma është me Zotin e madh. Që në këtë gjuma sot është agjërushëm. Që në këtë gjuma është zgjedhjes së fundit. Që në këtë gjuma është besimtar në të madhin Zoti qofshim fal. Prandaj sot është ditë gëzimi e madhe për çdo besimtar sinqert dhe besimtare, për çdo njeri që e ndjen sundusin e madh gjithësisë, për çdo njeri që ka punuar me besimin e tij, për çdo njeri që i ka pamë me vëmendje krijimin e qejve dhe tokës, për çdo njeri që e ka njohur Kur'anin famlar dritën e madhe ylore, për çdo njeri që e ka studiu Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam, për çdo njeri që e ka ndjer Zotin e vet që e ka kriju, për çdo njeri që ka kujtu ditën kur s'ka qenë këtë botë dhe urdhrin hyjnor që erdhi dhe krijimin e tij mbargun në anës tij, pastaj daljen këtë botë me të gjitha begatitë. A i që ja ka atribu këto të madhit, Zotë sot ndjehet shumë i lumtur dhe i kënaqur. Ka thonë, natën e kadrit, imaginoje. Por kujt i falen, realisht, që është i sigurt. Jo ati që çdo mëkat e ka bërë dhe e ka pas pasionin më të madh me bo gjinaf. Kujt i falen që ka siguri të plot. Jo ati që s'po marrë më Ramazani, sa është data sot se të filloj qik me gjinafe se kemi ngel mrapa. Jo këti. Kujt i falen. Qofshim falë. I falen ati që ka bërë luft me gjinafin gjatë gjithë jetës. Jo ati që e ka shlu vetën gjithë gjinaf. I falen ati që kur ka maru gjinafin e ka ndjerë boshlikun e madhë me Zotin e gjithësisë dhe largimin për ti. Kush falet natën e kadrit, se thot falen gjithë gjinafet e jetës. Falet ai që ka bërë luft për mësa bërë gjinafin. Kur shejtani mallkum dhe nefsi që ka në të keqen e vet. Keqja që kemi në shpirtin ton e ka shtyrë dhe e ka bërë gjinafin. Është penduar shumë ke i madhi Zot dhe ka thon pse? Ka parë uljen që t'jep gjinafi. Ka parë poshtrimin që t'jep gjinafi. Largësinë që t'jep me të madhin Zot, afërsinë që t'jep me shejtanin e mallkum, afërsinë që të bën të shkosh afër zjarrit të xhenemit dhe largësinë që ke me xhenetin e përjetshëm. Turpin që të zënë këtë botë kërë gjinafë shëqiror, të këshia që i ka, plagët që i hapa jo, helmin që përmbana jo, dhe kësh këthyke Zoti dhe ka thonë, më qëfë se ti madhi Zot nuk më mbron dhe nuk më dimon, unë do t'jem prej e veseve dhe epsheve të këshia. Këj njëri që e ka këtë koncept dhe ka luftu me gjinafin, nuk e ka pas portën e hapur për gjinafin dhe pasionin dhe çdo gjë e bën gjinafë dhe në mëkatë. I njëri që e ka kuptu që gjinafi është i urryer ke Zoti dhe ke njerëzit dhe është shkatrusi më i madh i jetës njerëzore, ky natën e katrit i falen gjitha gjinafet. I falen gjinafet atij që nuk po pret se sa të mbaroj Ramazani të shlohem gjinafe, po thot sa të mbaroj Ramazani.
Inshallah i madhi Zot mi ka pranu lutjet që i kam thënë, më ruaj nga gjinafet gjatë gjithë jetës time. Ky falet. Prandaj kur i tha bashkëshortja e tij, e përmendëm gjuman që kaloi, tha oj dërgumi i Zotit, si e kam pas ndjerë ato besimin ke fuqi ploti. Tham qofse e qelloj dhe e kuptoj që është nata e ka. Se 1436 vjet natën e katit është parë shumë në përondra dhe i ka pas shenjat e veta. I tha isha qofse unë ndjej dhe e përjetoj dhe e kuptoj dhe ja shikoj shenjat asaj. Më thuaj tha, çfarë them? Tha thoj ne ka. Allahumma inna ka afu. O Zot, thoj o Zot që je falës. Tu hibbul af, el don shumë faljen. Zoti juni dashur don me na fal. E kështu ka thonë. Jo vetëm kjo, për tekst dhe pa fund. Tha inë në ka afu, ti e falës, e don faljen, pra Zoti do se bepe me na falë. Ti thu du fmi, si e martu. Ka se bepe, don se bepe, qëko është këshillimi? Tha njëri, se mora rogën këtë muj. Qa punë e bon? Jo më pa punë jam, tha. Qa rogë e donë mërë Zoti? Du në fali, Zoti zbon as i gjo. Problemi Zoti donë, disa, po këto janë se bepe të vogla, i natë që të falësht, të adhurë Zotin, edhe ti thush ati val, tha thuaj, o inë ka afu, o Zot ti e falës, unë ju them, vlezër motrat nderuara, ka thonë profeti, o ti që i e falës, por gjatë gjithë umetit kanë shtu dhe kanë thonë, Allahu me inë ka afu, unë kerim, unë adhim, unë gjebar, unë selam, unë wadud, unë kerim, unë raufun, dhe lë gjelali, u alikram, khali, ku sema wati, u lart, pra profeti ka thonë këtë rast vetëm o ti që je falës, çfarë gjen ty me shtua emrat e Zotit tjera dhe me thonë, o i gjithë mëshirëshëm, o falës, o i gjithë mëshirëshëm, o mëshirë plot, o i gjithë fuqishëm, o i gjithë pushteshmi, o i paqshmi, o i drejti, o i dhëmshuri, o i larti, o krijuesi i madh, o shpikësi, o formësuesi, o Zoti i nderit lart dhe i madhështisë, o i gjalli dhe i përjetshmi. E me radhë ta thrasësh ti dhe thush, e don faljen ti, më fal mua. Inshallah ti falim madhi Zot gjithë gjinafet. Pra shto, fjalë të bukura për Zot. Gjen trit fjalë të bukura për vajzat Zot. Zot na fal. Apo i lavdrojnë futbollistët njerëzit duke i gjetur më shumë se çka ai. Shto për të madhin Zot i qofshim fal. Sa ai na krijoi dhe ka i do shkojmë. E treta dhe për ta mbyll, pa u zgjat më. Sa është në ata kadrit, çfarë vlerë ka? Gjithë jetën tonë përmbledh ajo. Duke foli e profeti alayhis salam me shokët, i tha për njërin që ishte falë Zotit 70 vjetë, po në mënyrë shumë të rënditur, gjithmonë në seshde, gjithmonë në ruku, hargjon të pak për ushqime, po shumë ishte i badet që i madhë, 70 vjetë. Pastaj të regoj për një tjetër, deri sa shkon të 83 vjetë që është nata e kadrit. Dhe shokët e vetë thanë, neve qa moshe kemi, si do të arim në këte? Mosha jo nuk na e len neve, sepse ishim bërë musliman më vonë. Dhe profeti i pa që u shqetësuan dhe iku, dhe Zoti i gjithësisë i shpalli ati. Tha inna anzelnahu fi lejlatil qadri o ma edrake ma lejlatul qadr. Ne e shpallëm, thot, dhe zbritëm Kur'anin natën e madhërishme. Ku jeti Zoti Muhammed përcaktosh madhështinë dhe vlerat e saj? Lejlatul qadri khairu min alfi shahr. Tha nata e kadrit i ka vlerën një natë sa 1000 muaj. I ka sa 1000 muaj, sa janë 1000 muaj 83 vjet jetës tonë. Shisa Zoti mirë që është, nga që ne sa arim dot. Ne bëjmë i të mirë e bëjmë dytë shia mrapa, Zot na falë. Ramazan shtrëngojmi pak, shlojmi 11 muaj. E ka dita i se vetë na ka kriju. Për të na dhoni bonus, për të na dhoni dhuratë madhe, nuk ka më të madhe se sa kjo thotë, o njerëzit e mirë, natën e kadrit, adhurojni Zotin, madhërojni, lutjuni atij sa çdo vepër që e bëni natën ju shënohet 84 vjetë. Kur dalësht i nderuar vla dhe motër në ditë gjykimit, shikon ti që i peshorja jote me të mira pa fund, thuk mu si kam borë këto, i ke borë se natën e kadrit, për shdo 2 rekate që i ke falë, t'janë shkrujt 84, për shdo selam që i ke dhonë, t'janë shkrujt 84, kur ke dhonë kulhu Allahu e hadë, sa është 1/3 e Kuranit, si kur e ke ledzu 1/3 e Kuranit, ledzoj kulhu Allahu në 3 herë, si kur e ke ledzu gjithë Kuranin të plotë, e ke dhoni sadaka pak të shënu si kur e ke dhoni 84 vjetë, e thot i madhi Zoti insha Allah në ditë gjykimi, futur robi imi dashur në gjennet. E inshallah Zoti na bof neve prej atyre, e inshallah na bon që të arrijmë natën e kadrit. Vëllezër motrat nderuara, kjo s'është natë vetëm për ne. Xhamiat tona janë të vogla shumë. Natën e kadrit hënën do dalim shesh. Ju bëj ftesë, ju pa diskutim, po merrni njerëzit e familjes. Njerëz mirë që i keni shok. Se xhamiat janë mbushur me plot dhe i bjen që të jenë njerëzit jashtë çdo xhami.
Në shesh le të vinë, një gjojnë aty Kur'anin. Do falim aty teravit. Do mbajnë aty fjalime. Do bojnë aty lutje të vyshme të ndajtë madhit Zot. Do adhurohet Zoti. Ati ku bëhet bajrami ke hotel Dajti. Do filloj në orën 9:30 me Kur'anin famlart i cili do këndohet mbi 20 minuta. Një gjoja i ven njerë Kur'an aty për i kohë gjatë se vetëm makina kalojnë. Merni njerëz me vete. Afrojni, të vinë të dëgjojnë, nuk falen, s'ka problem, të dëgjojnë. Të kuptojnë natën e katrit se nuk po kuptojnë, shkojnë në përmalet kota që i shujnë shenjta, i shujnë gjëtë madhe. Nata katrit është e madhe me tekse qarta, tjera t'jam pralla. Shkojnë me gjëtë shenjtëri, ke varet që s'ka nasi i vlerë, ke malet, ke gjërat çuditshme që janë të pa vlerë në gjitha aspektet. A do një gjohë me vlerë, a do një gjohë me peshë, a do një gjohë me argument, a do një gjohë me Kur'an, a do një gjohë me profet, a do një gjohë me islam, a do një gjohë që ka arë nga qielli. Po, e ke natën e katrit. Afrojni njerëzit, do mbyllen xhamia, gjithë xhamia të Tiranës, do jemi bashkë atje t'i falemi Zotit gjithësisë. Po është një privilegj dhe për ato që janë të ri, gjen atje hapësirë, se nëpër xhamia nuk ka. Derisa inshallah të bëhet xhamia madhe dhe pastaj gjithë ceremonialet me lejen e Zotit do të bëhen aty. Zoti ju beqatoft ju gjithë. Amin ya rabbal alamin. Qulu ma tasmi'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin. Al-ayna ahsana al-kalami wa ablagha an-nizam. Kalamullahi al-malik al-aziz al-allam. Fuqi ploti Allah. Lutemi me shpirt edhe me zemrën këtë xhumat fundit të Ramazanit na i fal gjitha gjinave të jetës tonë. I madhi Zot na fal neve mëkatet tona, familjeve tona dhe gjithë imetit Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. I plot fuqishëm dhe i madhërisëm fali dhe mëshirojmë veçanti baballarët edhe nënat tona. Ato që janë këtë botë i madhi Zot mbuloj me të mirat e tua, ato që kanë ndryshuar jetën ndriçoja shpirtin atje ku e kanë. Zot i madhërisëm arsimoj, bëj të moralshëm, fali dhe mëshiroj të rinjtë dhe treja tona. I madhi Zot që ke ndorë gjithçka, i plot pushtetshëm, na i bë fëmijë tan dietartëm dhe i dymetit Islam. Na i bën hafiz Kur'anit famlar dhe na i ruaj ato nga çdo e keqe. Lutje nga më të rëndësishmet i madhi Zot kur të vi çasti që do japim shpirt, na e merr shpirtin duke qenë besimtar të vyer. Duke thënë fjalën la ilaha illa Allah dhe në ato çaste ti të jesh i kënaqur me ne i madhi Zot që po vim tek ti. Na mëshiron ditë gjykimit dhe na bashkon me profetët në ditë. Na jep xhenetet e Firdeusit dhe na ruaj nga zjarri i tmerrshëm i xhenemit. Qofse na fut në xhenet i madh i Zot, na mundson ta shikojm bukurinë, lartësinë dhe madhështinë tënde. Ti je më i lartë, më i madh, më i bukur, të qofshim fal. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa qimu salah. Meditojnë në krijimin e qeve dhe tokës, se pasha Zotin, çdo njeri sa do dituri të ketë, i cili me ndonë thellë në krimet madhështore të Zotit, duke filluar me qejtë edhe me tokën, edhe me yjet, edhe me planetet, dhe me galaktikat, dhe me tokën, dhe me djelin, dhe me hanën, dhe me malet, dhe me kodrat, dhe me detet, dhe me oqeanet, do tjetë besimtarit pa diskutushëm. E si mund t'ja umbi sundusi i madhë, i miri i madhë, ai që nga ka dhënë neve mirësi pa fundë, ai që nga ka përkëdhel dhe mbulu me të mirët e ti, si mund t'ja umbi njeriu, gjitha këto që thami ka dhënë falas.